Ishte e ligji i ri për abortin në Amerikë në vëndin që ne jemi mësuar të quaj mëmën e lirive që më kujtoj për Diana Qulin dhe nevojëm për një video podcast me një shkrymtare tonën që me librin e saj dreri trotuareve bëri historie dhe për temën e dëshuris seksin, abortin. Libri në fakt ka shumë vite që ribotohet, sepse drerët, simbolik për të rinë të asaj kohë, vitet 7-10 djetë, kanë gjithmon një pyllë të ri për të zbuluar me egzime, por dhe disfata. Dhe Diana mua gjithmon më ngacmon kjo teoria, ose ajo që ndodhë zakonisht, pse njështë dhe mirë pësojnë disfata njetë? Uh, ose le të themi njerëzit. Të gjithë oh. njerëzit pësojnë disfata. Edhe ndoshta është edhe objektive, bje një tërmet. Apo jo? Ose, për letë themi më disfatat personale. E, për ato e kisha. Për ato e keni ju, po. Ato ndodhin sidomos në rini, që kemë pak përvoj. Po të ndodhin edhe në moshtë madhe. Sepse zakonisht njerëzit që janë që janë pozitiv nda jetës, që ndimojnë të tjerët, që janë të dashur, mm -hmm. që duan të përmirsojnë edhe shoqërinë dhe ata që kanë i dera kauza, nuk vënëre shumë herë intrigat e vogla, meskinitetet që bëjë, nuk i vënëre, nuk e kanë mëndjen. Dhe këshu që një gjëga, ose një intrigë e vogl, ose e madhe, ata i im, im poshtë më letë. Ju thoni sa, s'kush nuk është i mund nda intrigave? Në përgjithsi, jo, varet se si kombinohet ajo. Po më të predispozuar janë njërzit e ndershëm, janë pa njërzit po, uh, parimorë. Parimorët. Pse përja shtojmë, pse bjen preja ta? Se se kanë mundin, se kanë mundin të e përja i parimi tyre. Ashtu janë edukuar, janë edukuar të jenë të dashur, të besojnë tjetrit, të falin nga bimin, të mundohen të bëjnë kompromise, negociata dhe jo të keqen me zakonisht njerëzit që janë më të dunëshëm, ata janë më të mbrojtur. Po se si tja bëjmë bëjmë jo. një shkolla, një ministri për shëmbull për intrigë. Në, në këto gjëra është arti, letërsia, kultura, e përmirëson shpirtin e njerë mm. Si thoshin i luministët e dikur shëmë të Fransës, që si thoshin arsimi, arsimi dhe arsimi. Me në kulturojnë i njerëzë sa më shumë jepin i dritë. Duke i dhënë dritë njerëzve, aq më tepër ata bëhen, bëhen këshu këta njerëzit e mirë të ndershëm parimo, shtohet numërit. Ta është e Umberto Eko që një njëri që nuk le jeton jetën e ti. Me, me bëtejat, me përmbalje që ka për të bërë. Një njëri që le zonë, për shumë të gjashet libra, ka jetuar gjashet jetë. <laughs> Dhe prej këture gjashet jetëve, ka mësuar pa fund, apo jo? Ja? Po, Diana vetë ti, si Diana, si shkrimtare, pa. si një grua me eksperiencë, si ke përballur intrigat njëtën tënde? Po, tani, të gjithi kanë këto I ke, i ke në mënyrat të ndryshme, kur i e vogël i ke me kalamajt aty në klasë, ose. Por ato nuk janë intriga, janë lojra. Ato fillojnë dal nga dal, me jetën, me punën që bënë, me ambientin ku je, ndo njerë bënë për shkak të gjelozis, profesionale, do njëherë bënë thjesht, nuk e di, për shkak të një me diokriteti, do njëherë bënë dhe për shkak të ndo një gabimi të Shumë herë, unë, kur janë të vogla dhe nuk janë shumë të rëndësishme, bëjtë si nuk i shikojë i anashkaloj ja dhe mundohem të largohem nga imi e disë ku kam parë që, ku kam nuhatur, ose ku kam kuptuar. Kur janë të vogla, kur janë të më dha, do t'i përbalësh, do t'i dalësh përbalë, do, përbal. do përpikësh, adhe t'i, ti demaskosh dhe t'i thuash, po varet nga situata. Ndërkohë që po fletë, më duke si u kënjë një një shmëri me Barbara Streisën, të ma mbështesin <laughs> o të më refuzojnë djemë, ja, rojmë thotë që ponë gjanë shumë, nuk ga bova. Po vjenë sepse Një jetë tjetër, shumë, shumë dekada për para, ma thoshte Jusuf Vrioni që punon të me mua. Mërte! Unë isha vajzeresi ju, a ishte burimat, po më thoshte, ti ke një gjashmëri me Barbara Strejza, ma unë këshu, kretë <laughs> Ke punuar me Jusuf suvrioni? Po, unë punoja në Leletër Albanes, ishte një revisi dilte në frëngjisht, edhe uh -huh. Jusufi sufi për këthen të shumicën e saj, këshu, që kishim dhe misi e shokja punon të me mua në revist. Vidin që shkoj, ledzova një liberti, shënimet mm. autobiografika, po. Po, edhe shumë e impresionuar sigurisht nga figura e ti po, edhe shumë shumë dhe shumë kurioz edhe tani të kanë zili që e ke njorë. Po, si ishte e nga? e nga, qua një fatë që kam punuar me të. Ishte një, një njëri vërtet fisnik në kuptimin, jo të fisnikurisë si shtres aristokratike dhe pasur, po si fisnik në shpirt. Si e doli a i që ti shpëton të diktaturës edhe burgut? A ishte në burg, ishte Unë mendova ar... që frëngishtja e ti e mirë mund të akendimuar. Po. Po, a kishte një arsue tjetër që a i adoli të mbjetë të ndë? A unë mendoj, ndo, a i ka që një dënuar me në qinë vjetë, që do të mm. thotë me burgim të përjetë shumë. Por pas taj e në verogja, ne mendojmë, dhe a i vetë me ndonëte, që me qënë se filloj të boton të serin e librave të ti, pa. edhe ekspertët që e dinin këtë qështje që për këthimi nuk bëhet do nga nga shqiptarë që e ka nësuar gjuhon, po duhet bërë nga njeri që e ka gjuhon Dhe shumë i kulturuar dhe shumë i intelektualë a i donë të ti këta kishtë e përkëthimin në nivelin më të lartë, të veprave të ti që pas e nuk i ledzoj njëri, po a i a shumë e ndonë të, shtetit e kam fjallin. Për nësi ka jetë a i sufit në të rrasë që... i atëherë i vunë gishtë nësi duke të këta dinin shumë mirë se ku i kishin, qëfar kishin, ku do, dhe ju sufit në nëzorën shumë shpejt, bëri rreth 12 vjetë, edhe e vunë në shpinë botusët tek zyra e përkëthimit të veprave edhe atje punonte dhe kur u hapë revista jonë e lidhje së shkrimtarve, a i mori i dhanë për si për dhe për këthimin. Atë kërë atë i kam një orë, unë kam pasur shansin të një edhe a nuk ishte risk fronti, derivon, deri, deri sa rënë regjimi, ishte gjithmoni survejuar dhe nën mm -hmm. kontrol, por a doli nga burgu, u martua, bëri fëmi, pati shpi dhe a e shikon të jetën në mënyrë pozitive. Dhe thoshte që, kër i thoshim në si nuk kanë kohë është kurë, edhe a i thoshte shumë shok të mi që unë kam studuar në universitet në Paris, sa i kështë bërë 3-4 fakultete, nuk ishte... Pak. Ishte një nga njerëzit më më të pregatitur dhe të francës. Shumë i ditë. Jo, edhe a i thoshte, ata për shëmbull në kone luftës dytë botërore, kush ishte me origin e i burgosën i dojgjë në fura, këshu që unë jam një njeri me fatë, se unë dola dhe nga burgu, u um martova, po jetoj, Aje e shikon të jetën këshu, edhe të mësonte në këtë qëndrim dhe jetës, të mos biesh pre e vuaj tjes të qashve të në të ndë tërkon, po të shikosh pozitivisht ato që mund të bësh. Gjithmonë kanë kuriozuar në bje të Po, po, është e vërtet. Si okay. pas te i Diana tani që e mëndon, moral i fabulës është që kur je ndoshta i shkëllqyër dhe shumë i zotin ditë shka në bjeton pavarësisht gjdo sistemi po, dhe diktaturë, ja Absolutisht, sigurisht që në diktaturat të, Në diktaturët e igra duhet edhe pak fat mm. edhe mos të të kapi lapsi sa ta ta vënë syrin, kur janë njerës, për shumë, diktatura staliniste ka shdukur njerës shumë të rralë dhe shumë të aftë. Ose dhe i përzinte, si që ka përzën Solzhenitsinin për shumë, e përzuri. Një burgos të një, një qonë të në Siberi, bënte mm. kishtë ato shkallzimet e veta, por me gjitha të sidomos në demokraci, po ishe i zoti, po ishe i zoti, ka gjithmon rrug të ecës. Nuk do të thot që mbi është pa tjetër para, se këtu e nga trojmë një qikë në tani, që, që e veten që jemi të mbjetuar e të sukses shumë po patëm para. Nuk do të thot, ti mund të tjeto shumë mirë dhe me të ardhura normale të thjeshta, por ama të jesh një njeri i lumtur me veten. Cili si te është i pari kërësor që të ndimon bjetosh në gjithë ka? që të duhet ta ket ta ketë veshur në tempera, në karakterin personalitetin e ti një njeriu. Un mendoje para shpuna, do të do të kesh gjithmonë dëshirë të punosh. Edhe puna nuk të lëkur pa gjë, edhe në momentin më të vështirë. Dhe do bësh edhe punë të thjeshta kur s'ka si të bësh pun. punë. Punë ti do ti, për çilla ti je shumë i zoti. Nuk e ke atë fatë në atë sekundë, bëj një punë tjetër. Ajo prap do të të mbaj dhe ti do të dalësh mbi ujë se je shumë i zgjuar edhe do, do të shkosh, do, do gjesh një shteg tjetër. Si e përbalon jetën një shkrymtare, tani mendoj që me drejnën e trotuareve, po dhe me përkthime tuaja, ju keni dhe një kontribut të jashtë zakonshëm në letrat shqip, në letërsin shqiptare. Si e eshe jetën e saj një shkrymtare, si djena quli në një kohë shumë të komerqit. Ke Instagram, ke Facebook, indjekë, Jo, fej, një Facebook e hapa se më talnin të gjithë që nuk ke, duhet a hapa shtë të shikor <laughs> se qarë ndodhë. Edhe e hapa, po nuk është se më jepë më shumë informacion nga sa unë marë. Se kuptoj mirë që pse duhet a kemë pa tjetër. Mm -hmm. Dhe me nuk kam nevojën të themë që sot të ngra dhe ta nëzirë fotografi. Apo jo? Qëfar me ndonë për ata që e bëjnë këtë? Jo, mirë, se cili ka dëshirat e veda nuk i gjykoj njerëzit. Po mua nuk më, nuk më duket kjo, unë përshë shumë në internet shikoj blogjet letrare, shikoj politikën, botën, që farë ndodhë, unë rinë në internet. Por e, më marë më shumë të e për informacion. Shko aty ku do vetë? Shkoj aty ku dua unë, po. Nuk i përgjigjesh algoritme në rështizme? e ndoj një herë, në javë, jetë një sy, se them dalë të shikoj që i ka ndodhur më i sistime. Mos ka ndonjë martes, mos ka ndonjë një larkë qoftë vdekje, edhe ti do bësh një kushëllim, ose një urim, pa. për një gjithë të bukur, po kaqë, nuk më duhet përgjithi. Nuk duhet të, të them që unë sot me këtë gjë. Mi shte tu rinë shumë në Facebook? Kush? Mi shte tu brezit? Jo jo, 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 jo. Se mamë jo. duke si kur brez për i shumë në Facebook. Edhe mosha, mosha tartë të mirin shumë në Facebook, hmm. por unë ato që unë i kam rrethi i miqësarë, hmm. dhe me ato që punoj dhe janë kolegë, ah, kolegët e si mija, nuk që janë dhe shokët mi, <laughs> e shok mija, se dhe shokët e mija, se me ato në lidhin dhe i detë, nuk e kanë këtë qëndrim të ngullur me Facebook-un no, ose me Instagram-in është më të Instagrami me ndojë është më shumë për i njën. Të thash, u kujtova uh, për, për ty, Diana, për shkak të drejri trotuareve dhe bëra atë lidhje në asosova me ligjën e abortit. Po ligjën përshë po unë e ledzoa me njëherë në të mm. gjitha gazetat që unë ledzoj në internet. E të gjoa me njëherë në lajme, se jam, jam, jam dhe gjoj Euro News-in, dhe gjoj CNN-in. Qëfar në desi e pante? Jo, sigurisht që unë tjedi që jam marrë shumë dhe me lëvizjen e grua shumë. Shku që o e ndjeva unë shumë keqë të gjë, nuk e ndjeva dhe bashkë dhe koleget e mija me një herë ram në kontakt, kemi grupet në Whatsapp dhe gjitha këto, po janë gjëra që të lidhin me idet, me ato mm -hmm. gjëra që ti dëshiron. Qëfar the? Cila ishte fjallia jota? Jo, s'kam që them, unë e di që bot a këthejt edhe mbrapa. është mm -hmm. gjithmonë, nuk është se ti e bërë e ligjin e 73-shin si e bënë Amerikanët, se në atë ko, ata arritën të bënë një ligj të mirë kushtetus që e mbronte e jep të e abortit, Kjo nuk do të thotë se ti shpëtove dhe mbaroje epoka e keqe. Se deri atëhere në Amerikë ishte njësoj si në Shqipëri dhe... Se jo në vëndet e Lindjes, vetëm në Shqipëri ka qenë ndaluar aborti. Sepse vëndet e tjera, socialiste e quanin fitore të socialismit dhe të, të drejtë të gruas. E quanin vëndet e tjera. Kurse ne nga që ishim me ato, ne interpretonim dhe marksizmin si e donim ne, Uh, për shëmbëll gratë të kosë, uh, leninizmi të leninit kanë qenë shumë gratë lira, thoshin martesa e pengon gruan, Roza Luxemburg e kohë të famshme të asaj kohë. Komunistët e para. Pa dashur që i këtë e mësë abortit, pëse jemi ka që interpretues të jash zakon të gjitha sistemeve dhe demokracin e, e interpretojmë se Kjo ka, më ka mësë pjegime e veta, sepse këtë e bëj njerëzit, kërsa të re e bëndet teoricienë dhe bëri vete në verogja për shkak se donë të një kombë pronatalist, ishin pronatalist, uh -huh. ne duhet bërim sa më shumë fëmi që të mbrojshmë nga imperializmi dhe revizionizmi, atëherë ndalojë aborti. Unë me ndoj që këtu futet edhe fanatizmi dhe morali patriarkal, uh -huh. jo, i, jo direkt nga feja, se vëndet e tjera kanë nga feja, katolike, e krishtere, apo mëslimane, nga një kultur shumë konservatore, ne e kishmë nga një prapambetje këshu e thell patriarkale, e kemi pasu që u, u bashkua me këtë idenë që kombion duhet jeti fort se do në vi armiku, dhe u ndalua në mënyrën më të egrë, për shumëbëllë dhe mamit që mund të ushtronin abortin, futeshin në burg, Ta. Futeshin në burg, dhe ti i di i që kanë qënë atere vri, vrisnin shumë gra, sepse gratë, gjithjetën e kanë bërë abortin klandestin, që në kone e, antikitetit dhe dherim sot, gjenë gjithmonë mënyra për të bërë një abort, sepse e para nuk bëjnë do të dymdhjet fmi, nuk kanë kushte për t'im bajtur, letë të më shkojmë në ekstremet e tjera që mund t'i përdonojnë që 12, që 13 vjeç dhe shfar jetë. Mm -hmm. Unë bajmënd kam shkuar njërë në një konferencë në Bosnje, në basë luftës, dhe atje e, kishte shumë fëmi të lindur nga përdonimet e ushtarve, kur u bërë lufta e serbe në Bosnje, dhe ato gratë të dhunuara ishin o në spitale psikiatrike, ata fmijet ishin të braktisur se familjet e prinderve nuk i mernin, dhe kishte një, një situatë të të mershme, kështu që ti i lëm këto të drejtat e mija si person, por të mendojmë dhe që farë ndodhë, se njëri vë shumë i egrë në rastet të caktuara. Kështu që kjo ishte një këthim brapa dhe, dhe e ka bërë Polonia që është vëndi bëhesë e ka bërë shumë për para këtë. Por nuk i uvu shumë veshit, se Polonia nuk është Amerika si pesh. Po, dhe mesajji që i qonë botës, që dhe për qonë botës, qon botës është nga vëndi lirive që themin po, në drejta? Po, që themin në, kështu që në Amerikë, mirë po, uh, shtetet e bashkuar në Amerikë ka dhe, shumë, ka dhe shumë një piesë konservatore, uh, katolike, që është e bindur që nuk duhet bërë kjo. Që nuk e ka fituar dot me shumit zvotash më për para, ta një e fitoj. E ka puritanizmin E ka, e, dhe Amerika e ka të, të vjetër, e ka edhe madje dhe protestantët e ka, në kanë të dy palët, edhe unë madje kam përkësirë së fund me një liber um, shkolla e rrugës, ose edukimi, arsimimi e ka ajo në anglisht, the education, dhe aty fletë për sot, sot në koreale, për një sektin e mormonve, që është një sekt, ekstremisti krishter, që jeton në zonat malore të Ajdahos në Iowa, në këto vëndet, në Amerikë mm -hmm. malore, qëndrore, dhe këta janë, këta jo janë kundër abortit, këta janë kundër të shkuarës në spital të Lindës Kalamanin. Në fakt e kam bërë edhe personajet famë shumë publikë, se që kanë këto të që... Po kanë, po ta, er, dhe unë në sugjeroj gjithë një të ledzoj, nuk janë katolikët, si ta në mormonët. Të... Uh, po, ose në Brazil, unë kam qënë në Brazil, në forum social, dhe problemi i mathë që ka qënë atje, nga qënë se janë shumë katolik, uhum. nuk e lejojnë abortin, nga në atjetër, mardhënjët seksuali i kanë tepër të lira. Dhe atje vajza, 12 vjeqë, 13 vjeqë, lindin kalamaj, pa qënë të martuara. Dhe këta fëmjet, shtëpia i përzë, dhe ne kemi, tani si e kanë zidhur pak, por në kohën që unë kam qënë një 7-10 vjetë për para, 10 vjetë për këta fëmit ishin rritu në rrugë, dhe këta rinin turma të tëra posht urave. Dhe na të ndilnin sa skuadrat të zeza që eshin me maska që i vrisnin, që ishin ekstremist të tjerë këta, që nuk i duam këta rrugve. Dhe kështë e një problem që nuk po din të shoqëria si tas gjithë, se nga njëra anë ishte shumë e zorshme të binin kanonet e fesë dhe të pranoj kjo gjëngana tjetër, ishte kjo jetë tyre libertare që nuk i jepshin shumë rëndësi se që farë dhe këta fëmijët këshu, po pas te kanë bërë shumë punë dhe mduke që nuk egziston më kjo e poshtë urave. Se me ndonë që bota e, e ka këtë tendenësën për të këthyrën brapa, ha. dhe forcimi grupeve fetare, dhe ligji për të drejtën e riprodhimit. Zhvillimi njerëzorë është në formë spirale. Mm -hmm. Do me thënë ecën për para, por ka një piesë paralele me atë poshtë. Apo jo, si që spiralja që ngrijet këshu? Ne, ja, kuptaj. Ka paralelen. Do i bën prapa të gabime, po ndoshta bën më pak edhe vazhdon ecën. Do të thënë kemi arritur shumë fitore, por ti duhet të jesh gjithmonë i vëmendshëm që kjo fitoria që ke arritur nuk është e përjetshme. Të shkonte mendja që do kishim luftë. Se lufta është e dera. Pse nuk mëson njeriu nga mizorit e luftrave? Vetëm Europa pati dy luftra botërore ku kanë vdekur 10 tra miliona njerëz. Bashkimi Sovjetik kur Kjo është që dia që andodhi me rusët. Bashkimi sovjetik në luftën e dytë botërore humbi 25 milion njërës. Bajti peshën e luftës kundër nazizmit, sepse e gjithë forcat aleate, anglezë, amerikanë dhe gjithë rezistencat e tjera tonat në për Europë, bashkë me ushtrit tonat vogla, ishën gjithsej 3-4 milion njërës. Me 25 milion të, që humbi bashkimi sovjetik, Dhe mua më kujtohet, i kam qenë shumë e vogël, po thoshin këta që këtheshin nga Moska, ose që atje vajzat martoheshin shumë me të huajt, sepse nuk ishte meshku, ishin vrarë. 25 milionë i thonë baraz me gjithë Balkanin. Iku një piesë, djemëve të ushduk, hmm. një, një masë shumë e Shum. madhin. Dhe tani këta njërës, që kanë pasur këtë pesh, kash të madhe, kash të rëndë, që kuptojnë që do me thënë të vdesështë në luftet me të të tiki një brezit tërë, këta shkojnë dhe e bëjnë këtë gjë mm. të një tjetër, kushëri i tyre ose vla i tyre, se janë një ratës, vrasin dhe djem të tyre, sepse ata ushtarët rusë që virët e në atje dhe ata, njërëz për... janë, bëjnë në nash janë, të thënë dhe thë, njërëzimin nuk mëson, kanë bajmë bombër automike në përduar, ne kemi një rezik më të mathë se aborti, se gjithë shka brezat tonë, dhe unë men, kam shumë frikë për fëmijët, për një prit, për qëfar do vinë. Sepse akoma bomba atomike është në dorë të të qëmëndurve. Mundet të imu lahu i Iranit, i cili mendon që përëndimi, bota përëndimore është shume degraduar, dekadente, imorale, mund të ahedhi. Sa i mendon që është shumë në regull me Allahun. Okej, okay, po ka shumë vite që e mendoj në të dhe nuk e ahedhi. Jo, nuk e, nuk e dhe dhe shtypin dhe ato. Në butonit e... të shpresoj ja, që a i butonit do shtypit kur. duhet e gjithmon luftuar që hmm. e energia bërthamore të mos përdoret për armatim cili është shqetsimi yt, po dhe gjëja si antitode, në fakt, gëzimi dhe shqetsimi yt më i matë në kora që jetarëm. Qëpar t'jep më shumë knajtësi nga jeta, nga këto vite, nga 2022? Në këto vite, unë letë themi përveç kose pandemi, se gjithë to mm. që ndodhën, tërmeti pandemi, se nësë në lë, asgjë, gjë, kemi gjithë mund, <laughs> të rënditje dhe ajo është e përgjithshme, apo jo, është për përgjithne individualisht, personalisht, unë kam një periud pak më të qetë, se le të themi fëmijet kanë bërë familjet e tyre, janë sistemuar në jetë, se kjo është një betej, shumë e madhe, mira. është e okay, kej që ditën që ata lindin edhe deri gjithë jetën, edhe sigurisht që ka probleme, ka gjëra që të shqetësojnë, po ke këtë ndjesi që tani ata në të pavarur, uhum. kanë jetën e tyre, dhe ty, kjo t'jep një gëzim shumë të madhë me çdo loj problematike që mund të egzistohi, për qështet e punës, për shqecime që kanë ata, po kjo të mua kjo më jep një them, kam fituar këtë betejt madhe tjetës që ata janë mirë. Edhe që familja është, takohemi, nuk është se takohemi shumë shpesh, po takohemi, kemi një përmbesa. Qëpa raporti keme kohën, për shëmbull, ka njerës që kam frik nga mosha, ka njerës në fakt që kam njohër dhe të gjuar që e shiojnë ato e mare si një proces të bukur, normal, natural, reflektiv, të qetë, se jemë i sigur të me kalimin e viteve. Po, jemë... Nuk e anë këtë të rinis. Po, nuk i ke, ato se ke zgjidhur shumë gjëra. Kur jeri do zgjithur shumë probleme për para që ke. Punën, familjen, dashurin, fëmijët profesionin, i ke beteja. Ske eksperiencë, rëzosh më të shumë, vitesh më shumë. Të gjitha, në këtë periud, edhe të duash të gjëra të tjera. Nuk bëndot. <laughs> <laughs> nuk bëndot, s'ke ka. Kështu që unë bëj pache me vetën në këtë gjë dhe themë, sa të mundem. Mund të shkruaj një gjë po. Profesioni im është i tilë që është shumë i përshtatëshëm për këtë moshë, se rritë e kompjuter i edhe nuk e nevoj të vraposh, nuk e nevoj se ti ku ora, e bën vetë disiplinën, edhe të lejon të punosh akoma. Këndo një gjë që do dojë të kështë e bërë më mirë gjatë jetës të ndërë? Pa fund. Do një gjë që thue? Një liber që se kam shkruar, <laughs> që, që do dojë të kështë shkruar për shumë nuk e kam bërë dot. Kam bërë shumë libra, po atë që mm -hmm. do doja unë të bëja më mirë. Se gjithë njës kam pasur ko, mira. S'ke pasur ko se të shdashur të punon shumë, se më shdashur të punon shumë, familia. më shdashur se ti nuk jeton do të me libra, asë në atë ko, asë në këtë ko. Sa. Kështu që më shdashur të punon shumë për të jetuar në mënyrë mesatare, ose afer mesatares, dhe gjithë kjo të më pengon të orët për të punuar për libra. Gjithë më kam bërë fshevra Fshemrazim e vetën, që pasaj më zinë të gjumi, pasaj ose duhet ngrisha shumë herët. Ke një orarë kur shkruaj? Apo kote të saktuar dhvitit? Tani po, dikur nuk e kam pasur, se varë nga koha që mgelej. Tani e kam orarin, tani a vë vetës orarin, përshu në tëtë jam në kompjuter, punoj në mgjes. Në, a, që është herët në, në mgjes? Në, ta shi unë herët që se më shbërë zakon, një kua jo punë, së më delë më gjumi vonë, mua. <laughs> a, vetëm në rini, vetëm në, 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 në rini, vdisja bon. të flia dhe një orë, por nuk flia do të nësatere, se do ngrieshe. A tëre fillon të puna e. dhe në shtatë, në shtatë duhet isha nga zetë, në shtatë pa djetë, tani fillon të tëtë, fillon në nëndë, në përzyra. Unë i, i kam shumë zili njështë që kam fjetur gjumë, edhe, edhe unë. tani nuk fle më se çohem edhe unë, por doja të flia nuk më, më zionë të mami, çohë, e të shkjo punë, pësës s'na kënjë lënë të flemë? <laughs> nuk në linin, në ngrinin, ishte një zakon që në ngrinin. Po, unë, këta e mbaj më mëndë vetëm sa isha studente që Dhe duhet të po. flia, po pas taj s'ka pas më ka të flia. Po mbaj më mëndë që në gazetë duhet isha në orën 7, 7.50. Ke frik nga vdekja? Jo, nuk kam, kam frik, mos më zërin e një sëmundjet të zë krevatin. Hmm. Kam frik nga sëmundjet, jo nga vdekja. Ato më duken më malkim. Edhe, jo se jam manjake, ma po jam e kujdesme, por shumë margjit vitaminat që duhen, <laughs> nuk ha gjëra, jam shumë e kujdes me ke ushqimi. Qëfar vitamina është merë? Gjithë qarë shofë që duen t'i marë i mosha ime, i ledzoj, uh -huh. edhe i marë. Edhe coja nuk mungon për shumë. <laughs> më në më ngonë gjithë tjera, po jo coja. Edhe jam shumë e kujdes në ushqim. Ba, oh. po, është, është e dukshma. Êshtë e dukshme. Jo thjeshtë për, për peshen, por shumë e kujdeshme, po ajo është e barë për bashkët. Në qovë se ti ha shëndetshëm, nuk merë, merë obezitetë është bashkë, është bashkë, këshu që jam e kujdeshme në këtoj, I, i ledzoj, mund të, mund të bëj një libër të vogël. O, po kjo, duhet të bësh, edi si do shqitit këtë libër? E nuk, edi po, s'kam kota të bëja të. Njerëzit duan vetëm receta, uh, si të mbeten të rinjë, si, si të ushenirë, si të duke mbukur. I ka në internet, dhe kur s'do ti të asjel telefoni. Kjo, kjo tendenca për bukurin, sa që është e exageruar dhe të asilë majtë hundës në njerë, është dhe e bukur për fundit, e? Ja, mua për qenë është. Njerështë më mirë të Qe... mërën me këtë, ah. se me ligësira, a i fshati im është më i mirë se joti, <laughs> u... apo ja. E vërtaj. Më mirë të mërën me bukurin, që ka të keqë e bukuria? Okej, okay. dhe unë them që ta më dhudhim me bukurin. Po. <laughs> Alem derit, Diana Quli, për këtë biset kanë shmen Edhe kam ndjekur në TED, tokë kam djetë kur Izabela jende dhe shkrimtarë të tjerë, që i një janë podcastit. Oh, edhe unë ndjekë shumë Izabela oh, lende. Po, përsa interesante që është, edhe ah. më të folur në saj, po. M unë mendoj që ajo është shumë interesante, sepse është shumë spontane dhe sinqertë. Nuk më banë asë për vete, kurse në shqiptarë dhe në bajmë shumë sekreta. Kemi, pse nuk i themi do të gjitha? Se është shëqëria. E kam takuar shumë personaje që to. kanë histori dhe mund të flasin, dhe nuk duan të dalin në shesh. Eh, Atërë dhe të ambyllim me një spjegim relativ timin, me ndoj që është dhe që është e kulturë e shëqërore. e saj është me hapur, nuk e gjykojnë e shumë. Tu të gjykojnë kushdo në që ti fletë, që do që thua dhe mirë. Kjo është shumë e vërtetë. Kjo, apo jo. Ja? Por me zgjith këtyre, ka dhe disa që unë i vërre aty që më shkruajnë do njerë që e duan shumë të vërtetën, edhe duhet i flasim dhe ati 20%, 10%, Bigeni, sa do pa. thoshte, me një qiri në dorë do eci në erësirë, e do jabë dritë. A, Me një qiri në dorë. Mi gjeni, <laughs> sa i mirë që ishte <laughs> dhe, dhe sa i pa, ri që iku. Falem deri, Diana. Falem deri për këtë gjithë bukur që bënë.